Të nderuar shikues, sepse në drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit zhvillohet ceremonia për 110 vjetorin e krijimit të policisë së shtetit. Puna, sakrificat, sfidat me të cilat jemi përballur, arritjet edhe disfatat në ndonjë rast, së bashku kanë shkruar historinë që e themeluan pasardhësit tanë në vitin 1913. Si dhe e zhvilluan gjenerata tëra deri në ditën e sot. 13 janari është një ditë e artë, e shënjuar përjetësisht në historinë e Shqipërisë, në memorien e kombit dhe në memorien e çdo qytetari që ka ndërtuar jetën, familjen, pronën, në hijen e shtetit tanë. Policia e shtetit është një nga arteret kryesore dhe më thelbësore të ndërtimit dhe funksionimit të shtetit pavarur shqiptar. Këtë rol, policia e shtetit e ka përfaqësuar, e vijon ta përfaqësoj drejtësisht, fal për kushtimin dhe sakrificës së mira burrave dhe grave, djemve dhe vajzave, të cilët brez pas brezi, dhe kanë dhënë më të mirë në tyre për vendin dhe për shoqërinë. Historia e shtetit shqiptar është e lidhur ngushtësisht me historinë e policisë. Para pak kohësh, Shqipëria festoi 110 vjetorin e pavarësisë dhe sot është pikërisht policia e shtetit, institucioni i parë i formuar pas shpalljes së pavarësisë dhe themelimit të shtetit pavarur shqiptar, i cili kremton 110 vjetorin e themelimit të tij. Në fakt, nuk mund të jetë rastësor. Në fakt, ky rol i rëndësishëm që ka luajtur dhe luan institucioni për vetë ekzistencën dhe sigurinë e shtetit shqiptar. Familja e policisë shtetit, fryma, vlera, kontributi i saj, i japin dimensione të jashtëzakonshme dhe krejt të veçantë Shqipërisë, kohës dhe misionit policisë shtetit. Për të rritë tanë, për fëmijët e dëshmorëve tanë, për fëmijët që mbajnë për dorë efektive të policisë rrugore apo të patrullave të përgjithshme në mëngjeseve të shkollës. 110 vjet janë vështirë të imagjinueshme. Janë një pikë e pajetuar në kohë, e cila e bën policinë e shtetit në sy të tyre një testament lasht, një garanci me të cilën ato kanë lindur, një fakt për gjithmonë të mirëqen, të cilën e kanë në të dijen e tyre, kudo dhe kurdo. Për veteranët e policisë shtetit, për shumë e shumë të tjerë, të cilët, për dekata, kanë kryer detyrat ndryshme, në struktura ndryshme, në qarqet ndryshme, 110 vjetë janë mira jetë, se cila e rrezikuar për ballë krimit, se cila e sakrifikuar me orë larg familjes, se cilë e jetuar nga qytetarët e komunitetit ku i ka thirrur misionin, se cilë e shënjuar me ngjarje, raste dhe njerëz me impakt për të tjerët, dhe se cilë e gatshme për të jetuar e rijetuar sëri si pjesë e policisë shtetit. Në çdo fragment të rrjedhës së të historisë, policia e shtetit ka qenë burim sigurie dhe besimi për qytetarët dhe në emër të këtij ideali, janë sakrifikuar shumë nga rradhat e saj. Martiret e policisë shtetit kanë gjakun e tyre në ngjyrën e flamurit kombëtar dhe është një motiv i fortë pse policia e shtetit është sot më e angazhuar se kur për të ruajtur të denjë misionin e lartë kombëtar. Për dëshmorët e policisë shtetit, 110 vjet janë epitafe, çmimi i jetës tyre, drita e prejes që ndriçon kolegët në majat e thepisura, në shtratet e sipërfaqeve ujore, në rrugët e vendit dhe në skajet e tij. Fati më përzgjodhi mua që të përshëndes në këtë datë jubile dhe në të njëjtën kohë të kem mundësinë të vlerësoj dhe të përulem me nderim përpara punës dhe përkushtimit të gjithë atyre që e kanë mbajtur dhe e mbajnë veshur uniformën e policisë shtetit.
si dhe para tyre që në periulla të ndryshme dhe në ato më të vështirat, bajtën stafetën e drejtimit policisë shtetit, duke i dhënë vlerën më qendestare këtij institucioni. Për mua si drejtori i përgjithshëm i policisë shtetit, 60 vjet janë pesha më e rëndë dhe privilegji më i madh i jetës ime. Të jesh në krye të policisë shtetit sot, kur shumë është bërë dhe shumë më shumë do të bëhet, i jep çdo ditë pune vlerën e 110 viteve. Siç e theksova përmes këtyre paralelizmeve të ndjera, koha në policinë e shtetit është një koncept abstrakt, i pakufizuar, vetëm me datë fillimi, ashtu siç janë dhe orët tona të punës dhe gatishmëria jonë, ashtu siç është edhe vetë jeta jonë. Po aq sa koha, për ne është koncept abstrakt edhe festa, prandaj pak prej nesh, kam kënaqësinë të kem sot përballë. Mira të tjerë janë në këto momente të shpëndarë në çdo skaj të Shqipërisë, në përballje me krimin dhe duke shërbyer qytetarëve. Pasi sot e 110 vjet, qytetari ka qenë dhe mbetet esenca, thelbi dhe motivi i policisë shtetit. Sot është një ditë feste, e përzier me reflektim, ndjej të lartë përgjegjshmërie dhe për ulje të thellë. Nxënës shembullor të mësimeve të shkuarës, luftëtar të tashmes dhe gjithmonë e më të drejtë drejt së ardhmes, premtojnë këtë 110 vjetor, kur e lartë përballë qytetarëve tanë, të cilët sot më shumë se kur kanë duar profesionistësh, duar miq dhe duar bashkëpunëtorësh, me uniformë policie të shtrirë për të ardhur në ndihmë kudo dhe kurdo. Punojësit e policisë sot nuk gjendën përballë krimit të vetëm me uniformën dhe me armën e shërbimit. Pajisjet e teknologjisë bashkohore, çelja e një epoke të re për bashkëpunimin me partnerët ndërkombëtar dhe filozofia e kontaktit të drejtë për drejtë me problematikën e qytetarit bëjnë që 13 vjet, 13 janari, i vitit 2023, të na gjej shumë herë më të sigurt, më të mbrojtur, më eficient dhe më profesionist. Ne zotohemi përballë qytetarëve tanë se puna e policisë shtetit do të vijojë të mbetet thellësisht e pranishme dhe fisnike në jetën e shqiptarëve, si dhe se do të jetë në koherencë të plotë me hapat e ndryshimit përditshëm të shoqërisë sonë. Brezat e ri të policisë shtetit, me përgjegjshmërinë dhe atë dashurinë që i karakterizon, do të vijojnë të lënë gjurmë në historinë e policisë shtetit, e cila shtrihet tashmë në dy shekuj. Kjo armatë e re profesionistësh dhe të përkushtuarësh do të kontribuojë për përmirësimin e imazhit të policisë shtetit dhe për rritjen e cilësisë shërbimit për qytetarët që besojnë në punën e policisë dhe që mbështesin atë, të sigurt se kjo është mënyra e vetme për t'i dhënë këtij vendi stabilitetin dhe integritetin që meriton të ketë. Të nderuar kolegë, në çdo skaj të vendit, të nderuar qytetarë, familjarë dëshmorë, veteranë të policisë, të nderuar pranishë, me një fragment nga himni i flamurit, Shqipëria do të rrojë për të luftojë me ne, ju uroj përzemësisht gëzuar 110 vjetorin e policisë shtetit. Ju falenderit. Ju falenderit zoti drejtori i përgjithshëm i policisë shtetit. Ftojmë zëvendësministrin e Brendshëm, zoti Andi Mahila, për të mbajtur fjalën e rastit.